I dërguari special i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, sot do të vijojë ditën e dytë të vizitës së tij në Tiranë, pas takimit me kreun e shtetit Behram Begaj dhe kreun e qeverisë Edi Rama. Escobar zhvilloi takime me përfaqësues të opozitës. Fokusi i këtyre takimeve janë padyshim zgjedhjet e 14 majit. Në ditën e dytë të vizitës së tij zyrtare në Tiranë, zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit Gabriel Escobar është pritur nga kryetari i autorizuar i Partisë Demokratike Enkeli Dalibeaj, sekretari i përgjithshëm Gazmend Bardhi si dhe deputet të kësaj force politike. Në qendër të diskutimeve kanë qenë zhvillimet politike në vend si dhe zgjedhjet lokale të 14 majit. Ndërkohë, po këtë të mërkurë, Escobar është pritur edhe nga ministrja e jashtme Olta Gjatshka. Teksa në fokus të bisedës ishte edhe forcimi mëtejshëm i sigurisë dhe qëndrueshmërisë në rajon në kontekstin e situatës së sigurisë në Evropë. I dërguari i posaçëm i SBA-s Gabriel Escobar ka mbërritur pranë ambienteve të Partisë së Lirisë ku dhe zhvilloi një takim me kryetarin e kësaj force politike Ilir Metën. Ky takim i Escobar me Metën vjen pas sa ditë të zhvilluar mëngjesin e sotëm me kryetarin e komanduar të Partisë Demokratike Enkeli Dalibeaj. Në të dyja vizitat Escobar është shfaqur i shoqëruar nga ambasadorja e SBA-s Yuri Kim. Kreu i Partisë së Lirisë Ilir Meta ka folur pas takimit me të dërguarin amerikan Escobar dhe ambasadore në SBA Yuri Kim. Meta tha se do të ketë një deklaratë zyrtare për takimin. Si takimit ju falenderojmë për vëmendjen, do të kemi një komunikat zyrtare nga ana e Partisë Lirisë. Kuptoj zotin Meta, më fal, ju takuat duke qenë vetëm me Escobarin, tha një shprehje, shihemi shumë shpejt, do ta bëjmë ftesën në Amerikë apo çfarë? Ju ftoj të gjithëve në stadium. Në stadium, të gjithë atje, përsa i takon takimit, përsa të jarim takimit, ne bëjmë një deklaratë zyrtare, bëjmë deklaratë zyrtare, falenderoj. Transporti publik falas do të jetë një e mirë që do të ulë koston e jetesës jo vetëm për banorët e Tiranës, por edhe në zonat rurale të bashkisë të Tiranës. Sot kandidati i koalicionit bashk fitojnë Belind Këliçi. Nga njësia administrative e Shëngjergjit, ku takoj banorët e kse zone, kandidati i opozitës për bashkinë e Tiranës u shprese pas 14 majt, transporti publik do të jetë falas. Ju jeni zona më largët në raport me qëndrën, me qytet. Zona e cila për transportin urban, për autobusin, korrigjoni nëse kam gabim, paguni 2000 lekë biletën apo. Këtë lehtësi unë ja u premtoj që do t'ja u bëj realitet pas 14 majit. Ju garantoj që do të keni lehtësira të padiskutueshme në gjithë procesin e riparimeve të shtëpive apo të ndërhyrjeve që bëni për shtëpitë juaja, për pronat e juaja private, po unë do të bëj gjithçka që është në kapacitetin tim, në fuqinë time, për të bëtë mundur që këtu të rikthehen sa më shumë të rinjë të reja që kanë shku jashtë edhe që syti kanë nga veni tyre, nga Shqipëria, nga Tirana. Edi Ramës mund të mos i pëlqejt gjykata ndërkombëtare e arbitrajit kur merë vendime ndëshkuese për shkelit e ti, por Gjermanët mendojnë ndryshe, kështu ka deklaruar deputetja e Partisë Demokratike Albana Vokshi. Si pas Vokshit, kompania Gjermane MS Shipping Trading ka regjistruar më datë 7 prill të këti viti një padi kundër qeverisë shqiptare për një mos marveshje që lidhet me koncensionin e portit të Durrësit. Edi Ramës mund të mos i pëlqejë gjykata ndërkombëtare e arbitrazhit kur merr vendime ndëshkuese për shkeljet e tij. Por gjermanët mendojnë ndryshe. Gjermanët i besojnë arbitrazhit dhe jo Edi Ramës apo Piro Vengut. Kompania gjermane MS Shipping and Trading ka regjistruar në datën 7 prill një padi kundër qeverisë shqiptare për një mosmarrveshje që lidhet me koncesionin e portit të Durrësit. Lajmi konfirmohet nga reporteri i arbitrazhit të investimeve. Me zhvendosjen arbitrare dhe korruptive të portit të Durrësit, Edi Rama e ka ekspozuar shtetin shqiptar ndaj padive të kompanive të huaja që operojnë në port. Ndërto kompania gjermane, MS, ka një kontratë 35 vjeçare me shtetin shqiptar. MS është kompani serioze dhe operon në shumë porte të Evropës në shërbimet portuale, e klasifikuar me elementët e ndershmërisë dhe sigurisë për të kryer logjistikën e NATO-s për Evropën. Por nuk është ndërprerja arbitrare e kontratës arsye e vetme
sepse EMS e ka quar në arbitraj qeverin. Kompania ka bërë më parë kalzim në SPAC, e gjendur para praktikave korruptive të autoritetit portual të Durrësit. EMS ka akuzuar me emër drejtorin e portit për shpërdorim të detyrës, favorizim të subjekteve në tendera të përdorimit dhe përpunimit të terminaleve, fshehje e informacioneve për thellimin e portit, ku janë shpenzuar jo pak po 10 milion euro, favorizim i falsifikimit të faturave tatimore për subjekte të ndryshme tregtare në vlera mbi 20 milion lek. Duke parë gjumin letargjik të SPAC në përfundim të afateve ligjore të shkresës për zgjidhjen e mosmarrveshjeve e veprimeve diskriminuese, duke parë mos reagimin e qeverisë shqiptare, EMS ka depozituar në gjykatën ICSID, World Bank, padin kundër shtetit shqiptar me objekt diskriminimin ndaj biznesit të huaj në Shqipëri. Vendimi i kompanisë gjermane për ta çuar në arbitraj qeverin vjen mbas një humbje prej 10 milion eurosh, po në këtë institucion të Edi Ramës. Pasi këmgulte, ekran më ekran, se nuk ka humbur, se Beketi nuk do të marrë asnjë cent, dhe pasi u bëhe qartë se e vërteta është krejt ndryshe, Edi Rama, ashtu sikur se edhe Enver Hoxha dikur, kërcënoi që do të tërhiqe edhe nga arbitrazhi. Partia Demokratike ka reaguar për ndëmashtrimin e kryebashkiakut të Tiranës Erjon Veliaj me mbjelljen e 1 milion femëve. Kryetaria e Komisionit të Apelimit, Adriana Kalaja, tha se po përgatitet për një kalzim penal, ndërsa tha se jo vetëm që nuk janë mbjell 1 milion femë, por është hequr një sipërfaqe fondit pyor në varësi të Bashkisë Tiranës. Më datë 26 mars, kryetari Bashkisë Tiranë deklaroi se mbolli pemën e 1 milion në territorin e Tiranës. Edhe si pas faqe zyrtare të Agjensisë së Parqeve dhe Rekreacionit, janë mbjell 1 milion pemë në territorin e Tiranës. Këtë refren mrashtrimi dhe propagande vazhdojnë të apërsërisi në promedia edhe zyrtar të tjerë të Bashkisë Tiranë, pa treguar asnjë të dhënë konkrete se ku janë mbjell këto 1 milion pemë. Nga një logaritje matematikore dhe hipotetike, nëse supozojmë se që nga dita e parë në krye të Bashkisë Veliaj do kishte filluar të mbilte pemë, aty do t'i duhej të mbilte 342 pemë në ditë, duke përfshirë këtu dhe ditët e pushimit dhe festat zyrtare. Për këtë arsye, përveç faktit se po bregatisim një kallëzim penal ndaj Veliaj dhe mashtruesve të tjerë rrethi, ne jemi drejtuar me një shkresë Agjensisë së Parqeve dhe Rekreacionit me pyetje që do të sqarojnë publikun lidhur me këtë mashtrim dhe vjedhje të radhës. 1. Sa fidan janë prokuruar nga shtatori 2015 e vijim dhe cili është lloji i prokurimit që është ndjekur me këtë rast? 2. Sa është sasia e fidanve të mbjell nga shtatori 2015 e vijim dhe sa është çmimi i blerjes për secilin prej llojeve të fidanve të mbjell apo në magazin dhe cilat janë subjektet fituese të këtyre prokurimeve. 3. Cili është inventari i mbjelljes së fidanëve sipas zonave të caktuara të Tiranës? 4. Cila është sasia e evidentuar nga ju e pemve të prera nga ndërtime dhe cilat janë hapat e marra për zëvëndësimin e pemve të prera? 5. Cila është mënyra e prokurimit të pemve dekorative të mbjell në autostradën Tiran-Durrës-Tiran dhe çmimi i tyre për copë? Nga investigimi rastit në fjalë, pa hyrë në arsyetimin e ekspertëve të fushës që nuk del si përfaqja e Tiranës për këtë sasim pemësh, na rezulton se jo vetëm nuk janë mbjell 1 milion pem, por me vendim të këshillit bashkiak është hequr si përfaqja prej 1.442 metër katror nga fondi pyjor publik e shtrirë në ngastrën pyjore 43 fraksion A të ekonomisë pyjore Krab Gur në pronësi të Bashkisë Tiranë. Si pas VKB-s numër 138, datë 23.12.2022, ngarkohet Agjensia e Parqeve dhe Rekreacionit për zbatimin e këti vendimi, por nuk sqarohet se 1.
pse kjo sipërfaqe e konsiderueshme hiqet nga fondi pyjor publik në pronësi të Bashkisë së Tiranës dhe sa pem përfshin kjo sipërfaqe. 2. Kujt i kalon në pronësi ky fond pyjor dhe kush do të jetë destinacioni i mëtejshëm i tij? 3. Cilat janë arsyet e këtij vendimi dhe sa vendime janë marrë me të njëjtin objekt? Nëse bën një kontroll të thelluar të vendimeve të Këshillit Bashkiak me këtë objekt, gjen me qindra raste të tilla që lidhen me pronën publike dhe me këtë rast, ne i bëjmë thirrje SPAK-ut të vras frikën ndaj Kryebashkiakut të Tiranës, e të filloj hetimet për këtë rast e me radhë të gjithë rastet e tjera që nga inceratori Tiranës e deri tek Teatri Kombëtar. Kryekomisioneri Ilirian Celibashi ka lejuar kandidimin si për kandidatin e Mallakastrës dhe të Kuçovës, se dhe pse opozita deklaroi se i prek dekriminalizimi. Vendimi për të mos ndalur kandidimin e Kreshnik Hajdarit në Kuçovë dhe Qerimi Ismailajt në Mallakastrë sollën kundërshtimin nga përfaqësuesi i Bashk Fitojmë dhe ai i Partisë Demokratike. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka vendosur të dërgojë në Prokurori të Përgjithshme për hetim të thelluar emrat e 30 kandidatëve për zgjedhjet lokale të 14 majit. KQZ ka konstatuar në formularët e deklarimit të tyre se ndaj këtyre kandidatëve janë marrë masa shtrënguese nga vendet të huaja, e për këtë është përgjegjësia e Prokurorisë së Përgjithshme të hetojë për ta, nëse janë apo jo në kushtet e ndalimit të kandidimit. Me emrave të dërguar për hetim të thelluar janë edhe dy kandidatët për të cilët kërkohet nga Partia Demokratike të ndalohet gara. Përkatësisht, Qerimi Ismaili, kandidati i Partisë Socialiste për kryetar bashkie në Mallakastër dhe Kreshnik Hajdari për Bashkinë Kuçovë. Ndërkohë po ashtu është dërguar për verifikime dhe kandidati i ankimuar nga Partia Socialiste Rezart Tusha i koalicionit Bashk Fitojmë për Bashkinë Shijak, komisioneri Celibashi. U shpreh se me zemrave që dërgohen për verifikim janë edhe ata të cilët kanë deklaruar masa shtrënguese, por edhe ata që sipas partive politike kanë fshehur dënimet e marra. 5 deputet kanë dorëzuar mandatin e deputetit pasi garojnë për kryetar bashkie, rrjedhimisht mandati i tyre u kalon kandidatëve të radhës në listën shumë emërore. Nisur nga kjo, në vend të Belind Këlliçit do të jetë kandidati Aslan Dogjani, Luciano Boçi në Elbasan do të zëvendësohet nga Qani Xhani, ndërsa mandati i Zefilës i takon Bart Spahis, por ky është kryetar i bashkisë Shkodër dhe kandidat për një tjetër mandat. Ekosisoi mandatin që nuk e pranon Spahia i kalon Ludo Vik Hasanit. Ndërkohë, nga radhët e socialistëve largohen dy deputet, përkatësisht Benet Beci në Shkodër, mandati të cilit i kalon Ilir Beqajt. Ky i fundit mësohet se nuk e ka pranuar mandatin e KSS-së në kuvend pritet të shkojë i radhës në listë Frog Gjini. Ndërkohë, mandati i Besian Ajazit, i cili i kandidon për Bashkinë e Gramshit, i kalon Shkëlqim Bullarit. Shoqata e invalidëve u shtetur sot në protest në shenjë kundërshtimi për mungesën e infrastrukturës në zgjedhje. Invalidët, teksa u mblodhën para Bashkisë së Tiranës, i kanë bërë thirrje qeverisë që t'i hedhë sytë edhe nga ata. Unë për vete kam votuar shumë pak. Rekamanë Tiranë, Bashkinë e Tiranës, ke kushte për para rëtetet blegjikët, i kam bërë një pytje, jo më ka thonë, po s'pa tramë po s'kam votu. O, është e drejta votës, janë 6.000 invalidë shkallë Republikës Qipërisë. Folëm me emnin. Që ndoshta s'kan kushte. Kurse këtu janë 2.000 invalidë para këtë republikë në Tiranë. Janë kushtet krejtësisht të pamundshme për personat e verbër që ato të mund të votojnë në mënyrë të lirë dhe të pavarur. Ne kemi votuar, i shëqyruar me një shëqyrues, edhe vota nuk ka qenë vota ajo që kemi dashur ne, por vota ka shkuar atje ku shëqyruesi jon ka vendos. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i ka krijuar shabllonet, ekzistojnë. Edhe në zgjedhjet e tjera unë isha në vëzhgim me OSBE-n, edhe kam parë në gjitha qendrat e votimit, ishin shabllonet aty, po askush nga komisionerët nuk e dite për çfarë duhej shabloni. Ne kemi kërkuar që në këto votime të verbit të trajnohen paraprakisht se si ata mund ta përdorin shabllonin dhe të votojnë, edhe nga ana tjetër ne kërkojmë që komisionerët që janë në qendrat e votimit të jenë të trajnuar, kur një verbër shkon atje, atij t'i jepet informacioni i plot se si ai mund të votojë në mënyrë të pavarur.
Mbi 100 metra tokë në zonën e rezervave të shtetit në Lundër, në Tiranë, do merret 86 familjeve të fisit Teqja që gëzon me gjithë dokumentacionet përkatëse pronësinë dhe do të jepet fondit të shqiptar të zhvillimit për ndërtimin e një kompleksi sportiv. Kjo sipas avokates mbrojtjes së fisit Teqja, Miranda Boçi, e cila tha se prona do merret pronarve me pretendimin e një VKM-je që është botuar në fletore në zyrtare në 10 orë të vitit të kaluar. Mbi 100.000 metra tokë në zonën e rezervave të shtetit në Lundër të Tiranës do merret 86 familjeve të fisit Teqja që gëzojnë me të gjithë dokumentacionin përkatës, pronësinë dhe do të jepet fondit shqiptar të zhvillimit për ndërtimin e një kompleksi sportiv. Kjo sipas avokates mbrojtëse të fisit Teqja, Miranda Boçi, e cila tha se prona do merret pronarve me pretendimin e një VKM-je të botuar në fletoren zyrtare në 10 orë të vitit 2022. Edhe pse do të kërkonin në këtë seancë të parë në gjykatën administrative shfuqizimin e kësaj VKM-je, seanca u shty pasi ministri e mbrojtjes, si një nga palët e paditura nga pronarët, nuk u bë pjesë e procesit. Pronarët thanë se projekti i dhënë fondit shqiptar të zhvillimit për shfrytëzim në pronat e tyre është në shkelje të ligjit dhe një grabitje e pastër shtetërore. Njëri prej banorëve tregoi se djali i papunu detyrua pikërisht sot të largohej nga vendi për të punuar në ndërtim në Greqi. Po në këto kushte i tha se edhe me familjen do të braktisë vendin. Banorët paralajmëruan se do të ndjekin të gjithë shkallët e gjyqësorit dhe paralelisht do të mbajnë protesta përpara kryeministrisë që problematika e tyre të dëgjohet. Një sasi prej afro 50 gram lëndë eksplozive mendohet se është vendosur në automjetin e kryetarit të Partisë Rithemelimit në Vaun e Dejës, Benard Ndreca, një ditë më parë. Pas hetimeve paraprake, forçat Gjenio, të cilët erdhën për të bërë ekspertizën, kanë dalë në konkluzionin se sasia e tritolit të vendosur është rreth 50 gram. Ndërkohë, policia vendore e Shkodrës pas kësaj ngjarje të rëndë ka shoqëruar 6 persona në komisariat. Detaje të reja janë bërë me dije sa i takon shpërthimit me tritol që u regjistrua në mjetin e kreut të degës së rithemelimit në Vaun e Dejës, ku si pas burimeve bëhet me dije se ati është vendosur rreth 50 gram tritol. Ky është konkluzioni i arrirë nga forcat Gjenio pas ekspertimit të mjetit që shpërtheu një ditë më parë. Nga ana tjetër, për ngjarjen e rëndë ku Benard Ndresës si bën atentat me tritol në mjetin e tij, në policinë e Shkodrës janë shoqëruar 6 persona, të cilët janë marrë në pyetje. Sa i takon dinamikës së ngjarjes, autorët dyshohen të ketë qenë 2 persona, të cilët të martën në mëngjes hynë oborrin e shtëpisë së kryetarit të rithemelimit në Vaun e Dejës, Benard Ndreca, dhe vendosën tritol në makinën e tij. Pas disa orësh, Ndreca hyri në mjetin e tij tip Audi për të nisur punën. Por sa po lëvizi mjetin, sasia e tritolit e vendosur aty shpërtheu. Sipas dyshimeve, autorët kanë bërë një shpërthim me telekomand, teksa kanë qenë të fshehur pranë banesës në fjalë. Përpara oficerëve të policisë gjyqësore, Ndreca thotë se nuk ka asnjë konflikt dhe u shpreh që atentati ka motive politike. Sa i takon kësaj ngjarje, ka patur reagime të shumta nga të dy krahët politik që kanë dënuar aktin e rënd dhe kanë kërkuar zbardhjen e ngjarjes. Mikail Zorin, shtetas i Rus, i cili së bashku me dy të tjerë kaluan perimetrin e uzinës së armëve në Gramsh në gusht të vitit të kaluar, ka ndalë sot para gjykatës së Elbasanit. Zorin ka kërkuar ndryshimin e masës së sigurisë teksa fatet e paraburgimit kanë kaluar. Seanca u shty pasi prokurori kërkoi kohë për të njohur me dosjen, ai po gjykohet për veprën penale marrje dhe informacione të cilat përbëjnë sekret shtetëror. E njëjta situatë ndodhi me Svetlana Timofevën, ndaj së cilës gjykata vendosi shtyrje të afateve të paraburgimit. Vendimi u konsiderua abuziv nga ana e mbrojtjes. Gjykata e posaçme GJKO i ka caktuar masën e sigurisë arrest me burgish oficerit të antidrogës Sokol Çanameti, masa i është komunikuar në ambientet e spitalit pasi ish oficeri i policisë ka shfaqur probleme shëndetësore. Në një njoftim disa ditë më parë, prokuroria e posaçme SPA ka dhënë detaje në lidhje me arrestimin e Çanametit. Gjykata e posaçme e ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg ndaj ish oficerit të antidrogës Sokol Çanameti. Masa i është komunikuar në ambientet e spitalit pasi ish oficeri i policisë ka shfaqur probleme shëndetësore. Ai akuzohet nga SPAK se ka kërkuar rishfet 2000 euro në këmbim të lehtësimit të pozitave ligjore për një të arrestuar për prodhim dhe shitje narkotikësh në tetor të vitit 2022. Pas një hetimi të agjensisë për mbikëqyrjen policore dhe prokurorisë së posaçme, rezultoi se 48-vjeçari me detyrë specialist në seksionin
kundër narkotikve në drejtorinë vendore të policisë Tiranë, merrte para nga trafikantët dhe personave të tjerë që shkelin ligjin në këmbim të lirisë të tyre. Cenameti u arrestua 3 ditë më parë, ndërkohë që për këtë rast u vënë në hetim edhe një i dyshuar për prodhim dhe shitje të narkotikve me iniciale EK dhe jati TFK, i cili i ka siguruar shumën prej 2.350.000 lekësh të vjetra për t'i dhënë oficerit të policisë. Nën komisari Sokol Cenameti nga Burreli u vënë pranga pasi ka kërkuar personit në hetim për drogë shumën prej 2.000 eurosh në këmbim të lënjes së lirë, duke i thënë se do ta gjente kudo që të ishte nëse nuk sillte këtë shumë. Të nderuar televizionistë, ka qenë kjo gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj, bashkë në takofshin.